dita dhe mirë së gjojmë zotri. Tash, a me thonë Riko Gjaferi, a me thonë Valon Gjaferi, une ma shumë për përmendi pseudonimin Riko Gjaferi, me qenë se opinioni edhe gjithë shokë këtu e njojnë së ko Riko, e pse ka emnin Riko, tash do të na informon pak ma shumë. Spari, mirë dita dhe mirë së gjojmë. Ju falemderoj juve se keni gjithë kohë për mua me vizitu, po është kumë pak ma mirë, kështë të lamru, isha përgatit pak ma tepër. Na jemi edhe që shihemi çdo ditë, çdo javë, çdo kohë, kështu që sot do ku një surprizë, kemi pa të qefë me të avu një surprizë. Shumë faleminderit. Na jemi ku në dhe në shpi, po shoqja okay. Na të regoj që jeni e në biro, keni edhe disa dokumenta mi kry, po. Su kur çdo ditë, po me qenë se është fest, ju e keni shfrytëzuar rastin pak ma shumë, se po keni ngarkimet mlaja me punë. Spari, a do me na të regu pseudonimi Riko Kushtalja? Faleminderit shumë një pyetje mire, se shumë njerëz kanë qef me ditë, pi ka gjenë kjo emën. Këtë emën kom pi fillimit, pesi si ja marrë kënena, kanë thirë shokë, shushnija, kanë thirë Riko. Edhe gjithashtu ka hitë kjo emën Riko. Po pse, me qëfar pike, me qëfar qëllimi? Atë ko, ka palyt një film Salca, edhe u konë një glumë që ka pot emi Riko, edhe i ka pot flok të gata. Edhe unë i kumë përga atina. Do me thonë, ti në atë ko i ki pot flok të gata, edhe i ki përngja ati. Qashtu një? Ka lujtë rolin. Po. A, na e dim mirë, fort për një qëfar film u konë Salca, Rinia, e atërshmit, me thonë, generatat e në dhejtës shumë mirë e din qëfar film u konë. E mirë, për neve për nga vjenë mirë, se deri me tash, shumica ka vetë pse e ka ndru emin. A, s'kini ditë. Nuk po që e kini ndru emin, po o pseudonimi, du me thonë, shok të pas kalonë. Po. Riko, kur i arti në diaspor? Diaspor një marrë unë në 92. Sa vjeqari i kur? 12. 12. A erdhe në pushim, a qysh erdhe, pse erdhe, të kush erdhe? Në nërë vizit të vlavi, se dhe i ke vlavi që të ku mu martu, edhe i në parë me babën, me nonën, me motrën. I në parë për mi vizitu, për 3 muaj ka patë atërë baba vizën. Sa vlazën e ki patë në atë ko? Dy, dy të janë konë kënejla në Gjemani. Po. E cilë ju kërëj? Në shteti edhe valdeti. Valdeti, do me thonë, e cilë ju martu për tëmve, dytë për njëherë, a njoni? Jo, valdeti ka patë më martu, se kjo konë pak ma eri. Edhe i ka pavytë në shkrimi i babës. Edhe pia tërshit, ju tash jeni që ndroni, punoni edhe je vendos këtu. A ki pat problemet dhe sa e vendos, dhe sa ki mësu gjuën? Jo, jo, s'kum pas që e marrë i vatësër kënena, jam kon shkollë, e kom ku shkollën, e koma që apërusin shkollës, e ku kom i zanatin, industri me shanika, edhe kom punu. I një kon një ri edhe shpeti ki kuptu gjuën, e ki vazhdu shkollimi, po. Edhe masanej ki arrit edhe të ponsohësh, dhe më thonë, ju ko këtë pënsu su kur mi mbajsi i maqinave. Maqina, po, qashtot. Ju, gjatë pënsimit në këtë firmë, a e niko një knaqëm e punë? Po, i knaqëm e konë, këmë punu, po atërë punëshë edhe vikendin, punëshë me vlavin, me valdetin, punëshëm në diskoteka. Punëshëm si security. Sekurit. Po, zdo vikend punëshëm bashkë, tjera ditë atërë punëshëm firmë. Dhe me thonë, 5 ditë firmë, 2 ditë sigurim, po, dyti nga pike premte edhe shtunja. Si arrite që të bosh i panvarur në lamin e sigurimit? Po, kjo konë gjithmonë ondra ime, më konë një i panvarur. Gjithashtu vlave ka po atë firme pajra mi e, valdeti, si kjutin, që kumë pa dhe më honë shumë përvoj me ta, edukua të mëlla shanca, edhe e qela vetë firmen, i komon bajgit o provime së duf mjëllon, edhe gjithashtu qela në firme security. Sa ko ka që e posedon këtë firmë? Ka 10 vjetë. 10 vjetë, pjotë. Po, 10 vjetë që jam dhe më honi pramvaru. Pramvaru. Po. Mos t'i kom vlavi, s'kisha punu security. Edhe na pra përshëndesim dytë, edhe në shdetin, edhe valdetin, pra su konë gjithë opinionin që i nxë, këta e në vlatë në qaferi, një ndërta, maj vogli, u dalë pak, po më do këtë maj miri, me qenë se edhe ata tjertë
e përkrojnë shumë, pa përkrojnë e tëmve vetëm s'kish mujtë me arritë këtu ku është sot. Apo ju pengon tash koha pandemisë? Mu gjithashtu... A kini pengesa? Ja, unë nuk kam punë. Unë nuk kam kuqfa pengese, për mu është për kundasish, për mu edhe ma mirë të hecë. Më thonë, kjo pandemi ju ka pru ju edhe ma shumë? Po, mu. Së më punoj për shtetë ma shumë, kemi edhe vend në zyrtare, si Bundes Amti, Auslende Amt, Job Centat. Edhe kështu mëra. Kështu të mëra spitalet. Dhe me thonë, pandemija su ka pengu kur gjo, për kundrazi, ju kini përfitu pak ma shumë. A kini personal edhe në për pika shqitore që jënë ta shpishojnë shpesh që po kanë? Si Lidi, Aldi? Po. Po, edhe ty kena ka 2-3 realat. Kini. Ju, dhe me thonë, duhet që të kujdesoni për 180 punëtor. Kush ju kryjnë këta punëte personale? A i kryjnë i krejtë vetë, apo... Kini edhe ndoj punëtore, punëtorë? Për qëto objekt e kemi ka një odhëheqë punës. A i cili e odhëheqë punën? Po. Për moment, sa objekte i ki me kësi raste? Po, kemi ndoj 14-15 objekte. Që i ki edhe krye punëtorë? Po. A janë krejtë Gjerman? A janë... Po, janë dojen Gjerman, dojen Arab, Syris, shuqe. Këtu në biro punoj une edhe shoqa, edhe këtu i krymë nga punë, qëka ka punë me letra, me oftrejge. Dhe më thonë, e merë punën, e pranën i punën. Po, tu këtë du të ma këtu. Riko, sa jeni të obligum me punë? Ki nga rkesë të madhe me tonë këta punëtorë? Po, unë e qona me njësë herët, edhe du në mi kontrolu gjithdo objekt, si pu kalon puna, o puna në regëllë. Dhe me thonë, ju shkoni qoni me nxezë? Po, qona me nxezë, i ku të lej objektet. A kini pa qëfa raste, kështu raste të veçanta, kur o dufti me shku, jose në gjysë natë, në gjysë dite, kur ka ndohë qëfa eksesi, qëfa rasti urgent, që ti ki duft më kona aty? Po, ka ndohë shumë herë, ka ndohë, se duna me shku në... Rufëgjat, ku e rrujmë rufëgjatën, ndodhen shumë raste të rezikshme, se duna me shku. Për shemëll, para dy jave ka ndodhë, si janë thejë me thika, o konë rast o gjenë, se one dogi o dufta me shku atje. Nga cilë vend kanë qenë këta rufëgjat? Ma shumë të jenë pirej Syris, pi Afganit. Kur ndodhë kësi raste, a jeni ju të obligum që t'jep një raport policisë? Po. Që t'jep një raport asaj vëhyrë dhe ku ju e meni këtë sigurit? Na duhet mja të regu raportin policisë edhe ata të në merën me to. Të një merën ata me gjukata me sanë. Dhe me thonë, ka shumë raste ku shumica kujtojnë që me punu në sigurim për ndryshë me thonë këtu në diasporë sekuriti është pak shumë raste ka është pak rrezik personal për persona. A duhet këta persona që jënë të ti të punësum që ta kënë qëfar provimi, që ta kënë qëfar shkollimi? Duhet me kuj provimin 34A, paragraf. Dhe me thonë, është një farë kursi që këta... Po, në IHK, pa ato nuk më i këkoni me pranu me punu. Më koni punësum. I punësum. Dhe me thonë, kjo është qëllimi kryesor, kushti kryesor që duhesh e patë ku ta pëndëson një përsan. Po. Panim në derit, Riko. Pra shkus të nderuar, sukur që flitet, sekuriti me punu, sigurim me punu, është veç me nejt, me këqyr, nuk është ashtu, po është një pun shumë rrezikshme, ku pak ma pare ceki edhe zotëri Riko Gjaferi, pra ka shumë raste për moment, në për diskoteka, ndodhe shpesh raste kësia, po? Po, diskoteka i ki për qdo vikend. A punoni edhe ju vetë personalisht? Kur është nevoja, jem gjithë aktiv dhe shkojnë ata pikat kur vynë se të shkoj. Ku ka nevoj? Ku ka nevoj. Riko, sa kini kohë për familje, se jeni të shumë të angazhume në këtë drejtim? E gjoj kohën edhe për familje, po ma shumë të vikend jemi bashkë. Riko, para se të shkojmë tash nga këtu, nga biroja në vendit, pikat ku i kini ju. A do të shkojmë të i vizitojmë?
edhe na informojnë nga vendi në gjojës, pak ma shumë. Po si jo. E me sa ndrime punoni, Riku? Me dy. Me dy ndrime. Me dy, pi 7 dhe ora 19, edhe pi 19 dhe ora 7 me gjezit. Dhe me thonë, regullisht 24 orë, është e siguru me pikat vendi aty ku ju e kini marë për sipër. Pra shëku se ndëruar na, në basi se do të përfundojmë këtë intervist me zotri Riko Gjaferi, për ndryshe Valon Gjaferi, do të shkojmë edhe në vendet e ngjarjes, edhe do të na informojnë edhe punëtorët, edhe zotri Riko personalisht, se si zhvillohet puna aty, që të binden edhe shumica e opinionit, se qëfar pune e bën zotri Riko Gjaferi, ku shumica po kujtojnë që kjo firmë është e letë, punë e letë, me të vërtet, nështë është e letë disa ditë, po kur vjen një minutë është e në pytje jeta e personave, e punëtorve, kështu që Riko Gjaferi, me të vërtet, bu vakin ndohë ka njëherë, edhe natën duhet edhe është e obligum që shkon në vend gjarje direkt. Do të thotë se nuk jëmë vetëm 180 persona, po si cili person që punën të Riko Gjaferi, me siguri se a i ka 3-4 persona shpi, dhe thëtë është një shumë e male që e funizohen nga kjo firmë Riko Gjaferi. Punëtor të Rikos, sukur që i pon pak më parë. Pra një ndërta, sukur që i kemi cekë, jënë edhe punëtor të nga Kosova. Pra një ndërta është edhe zëtri Ramiz Meta. Mirë dita, zëtri Ramiz Meta, dhe si jeni? Mirë dita juve. A do të na prezentohesh? Ja, quhem Ramiz Meta, një nga Kosova. Tu banoj në Qyrshit. Këtu në Sarlat? Po, në Sarlat. Sa kohë që punoni të Riko në firmen e ti sekuriti? Punojmë që 3 vjetë, ku jena të knaqën, me punën se vojmë, edhe me shefin tonë. Qëfar punëtor ka këtu? A jenë punëtor të përzim? Pa më parasysh, qëfar nacionalitetit? Këtu kena gjitha nacionalitetit, punojnë syra, punojnë tonë të Kosovar, kemi Tirani, Tirakit, Bosnes. Këto në komësi përzine. Ju jeni edhe ullheqin ndrimit, apo? Po. Ju e ullheqin punën? Po. E, qka bëni të avon këtu saksisht? Saksisht, i qisim në pozicione, ndrimin e tyne, dhe me thonë që ata të arrujnë atë vend, ta shkemi punë me karantinë po, se mos na ikë në një unë i karantinës, nëse një në ikë, atër kemi problemet më dhajas, si për Landës Aufnama Shtjellës, si për Rikës, si për Shqipë. Si për qëndës kërësorë. Si për qëndës kërësorë, ma shumë kjo. E sa e një të knaqën me shefin? Me shefin jena shumë të knaqën. Sa kohë fa punën i këtu dhe një? Që 3 vjetë. 3 vjetë, në marë si bëj 3 vjetë. Edhe e ki të jetë të këtë. Në Të hi hamo ajne, të zit një të ozvi araba, apo i shvajnë të javiru në zagën jetë përshajnë. Së të nëzit zufridim i dëmë firma? Natyralisht, i firma është perfekt. Ich bin sehr zufrieden. Po mu komë zi? Aus Syria. Oh! Ja, natyralisht. Unë vi iste të shishlajta, iste a gut? Shishlajta, beste man. Beste man, shvjore. Ja, er ist mit Uli. Ja, und Uli sind die besten hier. Ja. Natürlich, Chef, auch ist ja der Beste. Ja, wir wollen jetzt noch mit dem Skischführer, der ist von draußen, der leitet diese Arbeit draußen und der andere Skischführer ist im Büro, jetzt wollen wir auch den besuchen. Scheiße, auch nicht mehr rechtgefallen. Was machen Sie ganz genau? Ich bin Teamleiter. Teamleiter? Ja. Für Tagschicht, Nachtschicht, alle? Tagschicht und Nachtschicht komplett. Ja. Und wie läuft das Arbeit hier? Wir haben mit ein paar Mitarbeiter draußen schon
wie sie unterhalten. Ja. Und jeder spricht gut, schön. Und wir wollen direkt mit Ihnen auch was hören über die Firma, über den Chef, über den Mitarbeiter. Wie läuft das Arbeit? Ja gut, wir haben Leute hier an der in Corona. Wir wissen, dass mehrere Leute sind, wo Corona halt alles geschützt tut, dass niemand reinkommt und niemand abhaut. Dann haben wir halt die Essensausgabe. Dann haben wir halt Registrierung, wo man müssen. Dann Ausländerbehörde. Wir haben Bankgeldausgabe und. Was könnte der Chef Rico was zu verbessern in dem Punkt hier, wo Sie arbeiten im Moment? Weil die sind verschiedene Punkte hier, ne? Ja. Einzige, was er könnte machen, was gegen die Kälte. Gegen die Kälte, ist kalt, ne? Ja, für unsere Mitarbeiter draußen. Die stehen halt 12 Stunden, 24 Stunden draußen der Kälte. Wie viele Mitarbeiter gibt es in einer Schicht? Gut, also 22 Mitarbeiter auf Tagesschicht und auf Nachtschicht haben wir 11 Leute. Ich wusste, der Ruhr, Kühlschnion, der Hochhitze der Firma Rico Security. Strahum, gjitha ta persona që i ndikon për lufte, pra këtu pishojmë edhe punëtor të ku jenë, pra këtu është ai vendi që duhet mirujt, kjo është objekti karantinës, kur vinë fillim këtu lajmërohen, masa ndej vendosën aty ku ka vendin. Lange arbeitin si hindi firma? 5 jahre. 5 jahre? Hanë si überlebt mit Rico zusammen arbeit? Ja. Wie ist der als Chef? Perfekt. Keine Familie, nie Familie. Ja. Sind Sie aber Deutsch? Ich bin Deutsch. Mitbürger. Was gibt es alles hier, Mitarbeiter? Von wo kommen die alle hier? Algerien, Luxemburg, Frankreich. Die Leute brauchen wir aus Deutschland. Als Deutsche haben wir auch. Brauchen wir auch viele Ausländer zum Übersetzen. Und vom Kosovo haben wir Mitarbeiter. Und das ist halt unser Pluspunkt, weil wir können viele Übersetzungen machen. Also Sie machen Security und? Wenn die brauchen, dann Übersetzung. Ja. In Ausländerbehörde registrieren, brauchen wir immer die Übersetzer, das sind unsere Leute, die machen Sicherheit und Übersetzung. Das heißt, sind Sie so ganz fit für ganze Arbeit zu leisten? Jawohl. Und wie lange arbeiten Sie hier? Die Arbeitszeit, wie läuft? Genau, von morgens 7 bis abends 7, dann bis 19 Uhr und von 19 bis morgens 7. Also 24 Stunden ist überwacht. Ja. Vielen Dank. Pra shikus të ndëruar, edhe kjo ishte një pjesë e intervistës cilën e cekën pak më parë se do të shkojmë edhe te vendi punës. Pra tash na ishim te vendi punës. Kështu që na u vërtetum vetë se si shkon puna te firma Rico Security. Keni po çfarë rasti special kështu rast veçantë që keni po truproje disa personave që që ki pat rast? Po, kemi pas raste veçante, kemi rujt shumë ministra, edhe një rast mu se përkujtohet shumë mirë, o konë Frau Merkel, ku e kemi siguru. Dhe me thonë, ju keni pat rast që firma jote me punëtor të tu, që Frau Merkel të siguroni? Po. Gjatë asaj kohë, diri sa ka folë ajo në atë viti? Të sa ka kohë. Në qytet u konë? U konë qytet në Saarbrücken. Saarbrücken. Kur, para sa kuhe? O kon para 3-4 vite, o kon. Si e kini vetën, kur e kipata? A e kon lërgësaj? Po e më kon një gjysë metrë, e më kon. Kom një vetën shumë të lumëtur. O kon një knaqësi e madhe për mu. Si e ndini vetën, kur vim bashk advetarë tonë që lypin punë të ju? E një vetën shumë mirë, se kam besim, se vinë të onë, të punësonë, edhe kom... Pa i kam një 10-15 tonë se punojnë për mua. Kosovar. Kosovarin. Pra shikus të ndëruar, na e falemderojmë Rikon që ju bënë të mundshëm atyve që kërkojnë punë këtu në diaspor. Tash do të kemi rubrikën e fotografive edhe ku do të na spjego pak ma zgjanimisht. Riko, për shamur, kjo fotografi, atë kujtohet ku u konë? Po, kjo më kujtohet. Kjo konë një qëvar hadhe më konë. U konë fashin, se u duftë me rujtë. Do më thonë, sa vetë ju në konë këtu që... Tu e në konë të e ka 3.000. 3.000 persona. 3.000 persona, tu komponu me 32 vetë. Me 32 personak. Po,
Të ky personali është vetëm që ka një hymje derës, për mi bo body check, për mi kontrolu, mos kanë armë, mos kanë fa fefa shpej. Dhe më thonë, ju e një konë këtu të hapën e në së cëdënon. Kjo është një pjesë e hymjes të ndërua shikus. Riko, kjo fotografi, atë kujtohet ku është, gjatë pandemiso kjo? Po, kjo më kujtohet, kjo është refugjata. Këtë vjenë në Gjermani, duhet me bu testin për koronë. Korona test. Edhe shtu të më thonë, këmë përnu, i këmë dimu doktorve. Dhe më thonë, ju jeni prezent këtu? Prezent, po. Me ekipin e juj? Qështu. Po kjo foto, Riko, atë kujtohet? Po, kjo foto më kujtohet, tu jem e një fa koncerti, Kasa Bukeni, tu kena rujt me 4-5 vetë, është të ku janë koncertet, unë gjithë shkaj vetë, për një patë punëtort në kontrol. Me thonë ti, kur ka kësi partit vaja shtët, je personalisht në vend gjarjes. Sto parti se bëhet, unë jem vetë aktiv. Kjo foto është Rose Montag, tu jem vetëm me 15 vetë, se kalojnë kerat, e du të më rujtë mos për gjojnë kush me kastara, me... Tu ajo festa ku gjojnë bombona. Se gjojnë bombona. Ku jeni ku kështu? Këtu është në Shvalba. Aha. Këtu, Riko, ku jeni? Të kujtohet kjo fotografi me këta persona shumë të vajgjë që ki gjithë? Po, kjo fotografi më kujtohet, tu jena konë e një qëfar gëbotstak, e ka patë një vajzë, si ka mu 18 vjetë, edhe është të më thanë, më thërën, edhe duke më shku mirujtë. Dhe me thonë, ki bo sigurim e në ditlindje ndikuj? Po, në ditlindje më thrasin, për mos marë t'jashmit me himrena. Po, më intereson, ku i gjithë e këta personal këtu që gjindet? Po, këy i pari është pi Bulgaris, a i tjetër është i Rumunis, a i tjetër është Azerbejxanit. Riko, kjo është një fotografi e pësashëm, a mundesh me në thonë diqka, qa kini festu këtu? A, këtu, babes e kena festu 80 vjetorin. Këtu jem me vlavin e madhë, me një shtetin edhe me vajtetin. Dhe thonë tri vlazë me pamë. Tri vlazë me pamë. Nërvesh Rëgjepin. Pa, i kam mush 80 vjetë. Pra, shikos të nderuar edhe me ka që përfundojmë edhe emisioni sotit. Pra, mbesim me shprejse se dhe të knaqin me këtë emision. Se gjithmonë jemi mësu na veç me emisione muzikë, talava, këngëtarë, pra si vjetë do të i angazhojmë pak edhe sponsorë tanë. Na të falemderojmë shumë, zotri Riko. Edhe në ju e falemderojmë. Edhe në heri të falemderojmë, shfrytëzojmë rastin që të falemderojmë edhe që një sponsor i emisioni tanë për nga qelderën, edhe të falemderojmë për kohën e sotit, kështu që shumë faleminderës. Faleminderës e për juve. Marim fond.